Përshëndetje miq të dashur. Të ndëgjojmë një hoxhë nip Drenice në kojshi ju shoh se ça paska fol për Albin Kurtin, presidentin dhe Hashim Thaçin. Kështu që s'po e tregoj se çka ka thonë, ma mirë shkojmë të ndëgjojmë. Kush ka mundësi në YouTube me na bo subscribe, ja dishim për faleminderit. Shkojmë, miq. Bravo, e vërtet. E, më shumë, më shumë unë. E por jo se çka. Jo se asmuni, në ta, janë të në nxje shtetet ren, të shku mirë se asmuni të fuj. Gruja e dhe, krishtin e ka kry shkollën. Thëshin për ju se si ka raporte të mira, mo Trumpi për Ajo ren, ja, ren, ja, si bëjmë ren. Na shqiptarë janë tu mi mshel, që të më, shtekat e huj, me thera, I ka harru fjalët e ngocme. Me mojt dertin e huj, jo se asmuni, unë shka për një, unë në goj Gjermonë që televizionin, ma për adin... Çka thonë gjerman për ju se dhe për Albin? Jo se e Albinin Ballkan halo su kun, as kanë me orë, si Vjosa. E çka mendojnë austriak për ta drejt, ka se të Austriak, Gjerman, Francez, tonë menojnë për ta. Në gabim shqiptori që tash, mes me qitë Vjosës, sukur si... Kështu, ja boni, boft shqiptari mos me dhon votën. Shumë e saktë. Po mu po çuditna pe gazetarit. A duhet me votu? Pa, pa të që duhet me votu. Kon me votu? Kon? A ki dikon ti ma të mirë? S'ka. E që s'ka në Kosovë. Po as në Evropë nuk ki presidentin ma të mirë. Kryeministër ma të mirë në Kosovë nuk ka. Jo në Kosovë, po as në Evropë kërkon. Kështu që nuk bën me lyp diçka çka s'ka. Se na ka çu lumi Zot shumë mirë. Ma të mirë nuk na vynë. Veç për para le të punojnë. Po, mas mirë të e shpjegon axha. Shkojmë. Si kanë, ja kanë qitë, Sigur për Albini, po. Kuna? Sigur Albini që ja kanë qitë. E, sikur Albini, kishë to Albini. Sikur Albini. Sigur Albini tha, ha? Sigur Albini tha, më ndova hasi Haradine. Gabimi ka me ku majmë. Do të me votu Vjosë, po thua? Duhet me votu Vjosën, se Vjosa nuk ja nis pej funi mo. Vjosa u ordh. E ka qitë në biro. Tash veç tu i kontrollu, është cili shtet me na pranu, cili shtet me, shka me po me natën, e Qyre miq, njeri i meqëm, sado që ka në mosh, kur i di senet, kur i përcjell senet. Nuk ka lidhje ku është, në diaspora, në diaspora, do më në përgjithësi, në Amerika, në Evropa, ku do që është, në Kosovë. Po kur i përcjell realitetin, kur i përcjell lajmet, nuk është zor me ditë. Pse po fol për Vjosa edhe Vjosa Osmani presidentin? Kështu, kaq mirë, kaq lehtë. Sepse Vjosa e ka nxjerr Kosovën, e ka qitë në binar. Tash ka nevojë veç me shty. Ata tjerët e patën shty në lloq more to. Lloq, aty kur lloqit, deri në fund aty. E falënderoj Zotit, dy të bashkë, Vjosa dhe Albini, me ndihmën e Zotit, e pronën e qënë pe lloqi. Tash ka nevojë, ka pak, me shty edhe me dal. Tani janë nisë me ecë vetë. Probleme konë me dalë në binar. Që këto tani ecë vetë. Shkojna, miq? E din zoja anglishtën sukur shqipen, Uj, po. Tullmaç nuk i vyn, përparim ka gjithkun, e pse me a nol drejtën e saj? E kon të me shtin vend Vojsës ti? Ka në kështë shtitë në vend Vjosës, kërgana? Gjylën e Sadik Gabelit. Pra, ta s'ke pa të njësën Vjosën, ku e ki? Nuk po e di kush është kjo për besë. Zyla e se di kur ata. Viktor, që këne ka po tit me dy. Jo, po ku ne keni? Gjumë në një. Po veç aja gjyla që thua ajo nuk është kuvend. Ha? So, po qasi gjuni, pro. Gjuni qasi, shkeni, merrni në rrugë. Jo, i kena një PDK, i kena një farë gane që të së, ajo ka pas dalë po presidente, po nuk e eci fort, ajo s'mujti me bë votat për deputete, se një për presidente. Se ajo i ka, Albin, Albin Qërshia. Në runa Zot. Që e vërtet vëllai, ti je qeni. Ti je qeni, e ko ti shumë unë kesh të krejt mjekët e Kosovës veterinar të kum kërku. S'di ke, këto s'di, thash për vllai keni marrë krejt Shqipëri fallc. Kur Qysh po më gëzohet, do a? jemi o da, tha me shko me qenë kërkun. Shko tha. Ama po gëzohet edhe kë kur pe lëvdon Kur Vjosën që shkova, po gëzohet. Për gjithë, ta të cilin Paska edhe një qenë edhe një macë me vete. Edhe pak po tregon se qysh i ka ndodhur me ato, e vazhdon prapë. Tavolinë, ja shtrylli, drejt tak, s'kom mo problem me qenë. Që ky u konë në Gjermani në rrugë, më tha ku më Pi Gjermani se ke prua? Ja, ky u konë në rrugë në Gjermani, kur u ku ku ma Ah, thyrë që soj, edhe më tha shkon të Rstenik, thellë, nuk jom këtu, jom në Gjermani. Se më gjallë. E që, që Arsimi edhe Viktoris pe aprishin. Sa po thonë? Jo prishte, Jo, jo. zonën jo, zonën Unë jo. unë s'ja prishi, jo. Jo, jo, po Ti si? zonën jo. Viktor Buzhala, Se dana? Po. Ja. Qyre, që ka kandidu për deputet. Hajde po. Unë jam priorë Lista Guxo. Negravc, Drenicës. U Hashimin e kom mik babësim atje të Kopiliq. Unë Hashimin e du, apet mas Recep Selimin e kom të motës dem, të pësur. Vllad motës baciklin. Po Rexhepi është, domethënë, Po, nipi, po, nipi, U, e e di. di. A Tani, ki qef mu liru ata be pasadan? pa shemnin e Zotit, ja ki qef, ishte të mshtin mu në burg, vishte të bikëqyr ky qef, katër, sot jom gjallë, unë në shkru në burg, e të lëshojnë ata. Bravo! Pa shemnin e Bravo. Zotit. Vitara, Vitara pajtuesh ti, a ki Po, qef po. aty mu liru? pa diskutim që Shka- kam qef mu Çfarë liru, s'kam pyetje pas. këllash, çfarë pyetje më kë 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 kë. Po ku ka njeri në Kosovë që s'ka qef mu lshu, mu lshu u- ushtarët e UÇK-s? Ata janë ata po i akuzojnë si UÇK. Nëse i akuzojnë si persona individ, po është diçka tjetër. Nëse kanë bë diçka, ata e di, nëse s'kan bë, vinë nesra. Amo si ushtarët e UÇK-s, asnjë nuk ka qef me dënu, mos e bo zot. Mos e bo zot, se dënohet UÇK-ja. UÇK-ja ka bo luftë drejt, luftë pastër, nuk besoj që ka në luftë në botë më të pastër se lufta e UÇK-s. Shkojna miq? Po pyetje provokuese kë gazetare. Qef as mu kriju e që Ha! ka keq, e lemo, e lemo mu liru Kush po ata. qef mu li, Ne- mu liru luftëtar? Ne na Që edhe hoxha, po. UÇK janë hak, domethënë nuk janë individ, po janë vetë UÇK-ja që kanë shkuar atje edhe normal që Ushtria jonë na ka shkuar hak. ata duhet mu liru. A kanë bo keq që i kanë formu vet? Absolut që kanë bo keq, sa të dush. Se nuk u du me formu. Bile e moj men shumë mirë, unë edhe ju, kur Hashim Thaçi dhe ke ai që nuk e nënshkruan, është antikomtar. A kanë bo mirë, nuk kanë bo mirë. Po, që? Ku i ka pru? Sa më shpejt tjetër Edhe beson pafajsinë e tyre, Pa sigurisht. diskutim që po, pa diskutim që po, Pa diskutim që UÇK-ja po. ka bo luftë shajt, edhe ajo luftë është luftë e pastër, luftë çlirimtare edhe pa diskutim që do të nuk ishte. Bravo. Cima, edhe ti sigurisht. Po, po, po. Ja. Miq, nuk u du, falni, nuk u du më boja qeveri, ajo, më falni qeveri, ajo gjykatë speciale. Nuk u duhet. Se, a pse çfarë ka bo? Ata na thanë që kanë thonë, në thojza, që nuk po dënohet UÇK-ja, po në realitet po më doket që po dënohet UÇK-ja. E UÇK-ja nuk bën mu dënu. Sepse UÇK-ja nuk ka kryer krime. Absolut. A dini pse? Na si na shku atje mëre? Po ata e në na. Ata e në na kanë vra neve. Çfarë krimi? Po çfarë krimi bëhet fjalë? A, nëse na ishim shku atje, plotësisht, që pajtu? Miq, kush ka një koment, kush ka një diçka, shkruani lirisht, pozitë, opozitë, s'është problem, ofendime mos ofendoni se s'ka nevojë, se ja voj blok, po ndryshe, ju përshëndes, mirë pafshim vite tjera. Respekt miq të dashur.